Me mbjellje të drunjeve dhe pastrim të hapësirave publike, Gostivari këtë fundjavë i ka dedikuar një aksioni të gjerë ekologjik, ku kanë bashkëvepruar institucionet komunale dhe qytetarët, duke dhënë një mesazh të qartë për kujdesin ndaj mjedisit dhe rritjen e hapësirave të gjelbërta në qytet. Aksioni u vë në lëvizje nga punëtorët e ndërmarrjeve komunales dhe parkingu i qytetit dhe gjelbrimi, ndërsa më pas atyre ju bashkua edhe një delegacion i komunës së Gostivarit i udhëhequr nga kryetari Valbol Limani. Ky i fundit e cilësoi këtë nismë si një kontribut të drejtë për drejtë në përmirësimin e mjedisit dhe në rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve për ruajtjen e hapësirave publike. Sot një aksion i përbashkët i ndërmarrjeve publike, por edhe operatorëve tjerë, me ndihmë edhe nga sektori privat, kompania Behtelenka, edhe Kryqi i Kuq, edhe sektori i ekologjisë normal në kuadër të komunës së Gostivarit kanë organizuar një aksion më të madh për pastrimin e qytetit kushtimisht. Në të njëjtën kohë do të vazhdoj dhe do të përfundoj edhe mbjellja e disa fidaneve. Kjo është në kuadër të planifikimit të se ne kemi bërë dhe do të vazhdoj edhe gjatë muajve që vinë, por gjithashtu me këtë duam të dërgojmë edhe mesazh edhe deri tek qytetarët për ngritjen e vetdijes për ruajtjen e ambientit jetësor. Shpresoj se ky aksion do të reflekton edhe tek qytetarët, por edhe te ndërmarrjet që me të vetmin qëllim që të kemi një Gostivar më të pastër. Gjithashtu, drejtoresha e ndërmarrjes publike komunale, Arta Hasani, e vlerësoi lart organizimin e aktivitetit duke theksuar rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit dhe përfshirjes së qytetarëve në nisma të tilla ekologjike. Nga ky aksion që kemi ndërmarrë sot mund të shihet bashkëpunimi i shkëlqyer që kemi të gjitha institucionet si komunë, ndërmarrjet publike, Kryqi i Kuq, Zjarr Fiksi, kompanitë private. Ky aksion më tepër është për të ngritur vetdijen e qytetarëve për mbrojtjen e ambientit, pasi që pastërtia publike nuk është vetëm obligim i institucioneve, por është obligim moral dhe kulturor i gjithë secilit. Nga këtu, unë dua që kjo ditë mos shpallet si ditë simbolike, por të vazhdon që të përsëritet vazhdimisht. Organizatorët theksuan se aktivitetet të këtij lloji kontribuojnë në rritjen e vetëdijësimit të qytetarëve dhe në përmirësimin e cilësisë së jetesës në qytet, duke paralajmëruar se aksione të ngjashme do të vazhdojnë edhe në të ardhmen në zona të ndryshme të komunës së Gostivarit.